të falenderojmë gjithë partnerët tanë që kanë bërë të mundur dhe vazhdojnë të bëjnë të mundur që kjo forcë armatosur të jetë një forcë armatosur me të vërtetë standardeve të NATO-s. Dhe kjo nënkupton pikë së pari hedhjen poshtë të gjitha asaj barre të rëndë të trashëgimisë komuniste në forcat tona të armatosura. Ne kemi hartuar një program të shkëlqyer i cili realisht po realizohet në mënyrë të shkëlqyer në bashkëpunim edhe me partnerët tanë, siç është OSBE-ja, siç është edhe Bashkuara e Amerikës, Mbretëria e Danimarkës, e Hollandës, për demontimin dhe evadimin e gjithë municioneve të tepërta. Po kështu, jemi në proces, jemi në kulm të këtij procesi dhe mbarojmë brenda këtij viti evadimin e materialeve tjera të tepërta, ku bën pjesë edhe kjo sasi kimikatësh për cilët nënshkruan këtë marrëveshje sot. OSBE-ja kam shtetur në mënyrë vijueshme këtë proces, ashtu siç kam shtetur edhe procesin e demontimit, për çka unë e gjej me të vërtetë të rëndësishme, të falenderoj nga zemra, në emrin tim personal, por edhe në emrin e Ministrisë Mbrojtjes dhe forcave tona të armatosura, ju, zotë ambasador, sikurse edhe organizatën që ju e përfaqësoni këtë vend, për gjithë ndihmën që ka dhënë në ngritjen e demokracisë shqiptare, por padyshim edhe për gjithë kontributin që i keni dhënë për ngritjen e forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë në nivelet dhe standardet e një force aleate të Aleancës Atlantikut. Today, as the head of the OSCE presence in Albania, I just had the great pleasure to jointly sign a technical agreement regarding a new project dedicated to the disposal of chemical products together with our partners from the Albanian Ministry of Defense. This project is an important part of the general framework of demilitarization. Ky projekt është një pjesë e rëndësishme në kuadrin e përgjithshëm të çmilitarizimit. From an OSCE perspective, this activity is of vital interest of the country for two good reasons. Nga këndvështrimi i OSBE-s, ky aktivitet ka një interes jetësor për vendin për dy arsye të shëndosha. One good reason is that the destruction of all hazardous chemicals is a matter of security. Security for the population, security for the environment, and also security for the region. Një arsye shëndosh është e shkatrimi të gjitha kimikateve të rrezikshme, është çështje sigurie, siguri për popullatën, siguri për mjedisin dhe gjithashtu siguri për rajonin. Thank you very much. Thank you.